Rehabilitimi i rrugës së fshatit Zvirin i kryer nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit duket se nuk është përfunduar, të paktën kështu pretendojnë banorët e këtij fshati, të cilët thonë se projekti ka mbetur pa u mbyllur. Banorët pretendojnë se për zgjerimin e rrugës së fshatit, i cili bën pjesë në 100 fshatra turistik të vendit, janë prishur e disa avlli apo mure rrethuese të banesave të këtij fshati, duke ngritur dyshime se shembjet kanë ndodhur sipas përkatësive politike. Edhe më detyruan, po jo një herë, më kanë ardhur me 3-4 herë. Ta ka zgjidhje ta prishësh, po si zgjidhje ka? Do ta prishun, aman. Kjo është e njanshme, nuk është për shembull që është për të gjithë një lloj. Në kjo puseta këtu është mi nivelin që duhet. Kjo dushe me nivele kësaja, beti trotuari pa u berë, plus dhe avëllia nuk e prishi për asye se në thanë, në thosht e firma që në umbaruan parat. E lanë është tuta që duan të prishin dyqanin, për interes të disave, gjitha politike uve. Sa familje jeni? Shumë jemi. Që keni ja, njëti shikoj, problem? Të gjithë probleme kemi, s'kemi vetëm për këtu, në të gjithë anët. Përsa i përket rrugës, sa familje? Shumë janë, dhe lartë ka bërë dëmet të mëdha, ka prishur dhe banja, dhe kalen trotuar pa bërë, dhe këte këshu prishi. Banorët e këti fshati kërkojnë përfundimin e punimeve për rehabilitimin e rrugës, duke përfshirë shtrimin e trotuareve, rrugëve hyrse dhe dalse, në rrugën kryesore, si dhe vendosin e sinjalistikës e cila deri në këtë fazë të punimeve, ende mungon.